Të nderuar miq të Veriu Sport, jemi në pragdeshin, në prag klasikën Vllaznia Tirana, vetëm pak momente më pas do të startojë kjo super sfidë në stadiumin Loro Boriçi. Jam me trajnerin e futbollit, të klubit futbollit Shiroka në Shkodër, por edhe një trajner me shumë përvojë për shumë vitesh në Shkodër. Ardit Mani. Përshëndetje. Shumë shpejt, Ardit, një opinion e juaj për këtë pragdeshje ku po pritet me shumë interes. Ashtu se thotë edhe ju, është një ndeshje me shumë interes. Vllaznia normalisht vjen me petkun e disa ndeshje fituese dhe konkurruese për të fituar kampionatin. Gjithsesi Tirana me ato oscilacionet e veta që patin në ndeshjet e para, ndoshta mund pritet me një vëzhgim tjetër, por fusha do ta tregoj. Megjithatë, Vllaznia është e mobilizuar me aq sa kena pa, pavarësisht mungesave që ka në grup. Shpresoj shumë që kemi një spektakël ashtu siç ka emrin, pra klasika, sepse janë dy ekipe që kanë histori, por për çudinë e madhe, për 12 ndeshjet e fundit që Tirana dhe Vllaznia, në këto 12 ndeshje, këto 12 përballje, 2 fitore ka Tirana, 6 fitore ka Vllaznia dhe 4 fitore janë në Barazil. Ku Vllaznia në këto 12 ndeshje ka shënuar më shumë gola se sa Tirana. Ardit, Vllaznia e para në renditje kryeson kampionatin dhe Tirana si asnjëherë tjetër e para fundit. Sa mendon se mund të ndikojë opozitat e kundërta në renditje? Kam përshtypjen sepse këto dy emra pavarësisht nga pozicionet në tabelë do të tregojnë spektakël. Shpresoj shumë që Vllaznia të jetë ajo Vllaznia që kena pa ndeshjet më përpara. Uroj shumë që të fitojmë sepse edhe Shkodra e pret, edhe tifozëku Shkodran e pret. Megjithatë është një përballje shumë e vështirë, unë e mendoj të vështirë, sepse Tirana është një emër i madh i futbollit shqiptar. Ndërkohë sapo kanë zbritur në fushën e lojës të dy ekipet dhe ne mund të komentojmë shumë shpejt edhe formacionet që i kanë besuar dy teknikët Jeti Martine dhe Roberto i Tiranës. Po flas për Vllaznin, ndoshta është i njëjti formacion siç ka luajtur ndeshjet tjera, ndoshta Estet Sala është ai që ndoshta mungesa e Çatos që bën. Por pjesa tjetër janë të gjithë lojtarët që kanë luajtur në ndeshje tjera. Vjen mirë edhe për Gjinin, i cili është rikthyer sepse ndeshjen me Ballshin nuk ishte pusi. Ju uroj shumë që ky formacion të bëjë më të mirën e mundshëm dhe të marrë rezultatin pozitiv. Mungesat që kanë qenë për 2-3 ndeshje që janë edhe sot në fakt tek që drejtën janë mungesa të rëndësishme, janë shumë mungesa të rëndësishme, është Bismarck edhe Çato. Por uroj shumë që këto mungesa mos ndjen fushën e lojës, pavarësisht se janë lojtarë që kanë peshë. Klasika është klasike, kemi thënë gjithmonë, pavarësisht se pozitave të kundërta në renditje, një parashikim për rezultatin. Të them drejtën, nuk jam i mirë për parashikime, por uroj që Vllaznia fitojnë dhe të marrin atë pozicion që i takon. Dhe sfundi diçka për tifozërinë, e cila i është përgjigjur interesit të takimit, po jo në atë masën se e kërkon klasikja. Nuk e di, por gjithsesi momenti nga moment po mushet shkolla e stadiumit dhe shpresoj shumë që të kemi një tifozë të madh. Gjithsesi, faleminderit Manin, një trajner me shumë përvojë me ekipet e moshave në Shkodër, aktualisht trajner i klubit të Shiroka. Faleminderit. Ky është takimi i parë për pragdeshjen Vllaznia Tirana, do të jemi sërish së bashku në pushim të ndeshjes dhe pse jo edhe në përfundim për të pritur edhe fituesin e këtij çifti. Deri atëherë mirupafshim.